Përshëndetje Kolonja. Ty dhe në vërteton, nuk e kam shumë të thjesht të mbaj një fjalë sot. Edhe që ndroj këtu para jush, sepse, si që dini, ne para pa kohë shumë bëm një mik. Një njeri që realisht dha shpirtin për Kolonjën dhe për qytetarët e këti vëndi. Ishte një mik që bëri... që fitoi në krye të bashkisë Ersekës bashkë me ju. Nisi shumë projekte. Projekte që filluan investimet në fakt nga shumë donator të huaj. Projektin për pyllëzimin. Projektin që donë të ndryshon të bibliotekën dhe të akthente në një qëndër rinore. Që rinia e Kolonjës në fakt të mos largohej nga Kolonja, por të qëndron të këtu. Dhe realisht ai kishte një dashuri të jashtëzakonshme për këtë vend. Unë besoj që së bashku ne do të bëjmë realitet ëndrën e ti. Sepse vërtet, ëndra e një njeri u shua, po ëndra e kolonjarve vazhdon, për një kolonjë më të mirë, dhe unë jam e bindur që këtë mund të bëjmë bashk vetëm me Ilia Stefan, duke votuar në datë 29 së bashku. Koalicioni për Shqipërinë Europiane, realisht ka punuar shumë, dhe ka ardhur bashk në 2013-ën për të kryer reforma madhore për vëndin. Ne do të jemi sërish bashk në 29-ën, për të vendosur në kryet bashkisë Ersekës Ilia Stefan, një kirurg, një njeri të jashtëzakonshëm që siç kujdeset për jetën e njerëzve, siç kujdeset për të kuruar njerëzit, ashtu do të kujdeset për të kuruar kolonjën tuaj, shumë të dashur, aty ku ju doni të jetoni dhe ndërtoni të ardhmen e fëmijëve tuaj. Unë ju falenderoj shumë, ju uroj shumë suksese dhe i bëj thirrje gjithë kolonjës. Vetëm me Ilia Stefan. Faleminderit shumë.